Partizani po kalon momentin më të vështirë të sezonit, ku pas eliminimit nga Kupa erdhi një barazim ndaj Vllaznisë. Në atë takim ishte mesueshori Idriz Batha, i cili riktheu ekuilibrat me një super gol. Në prag të sfidës përballë Teutës, Gjirokastriti shpejt i bindur në fitoren e skuadrës së kuqe. Do të them që është ndeshje e vështirë, pasi edhe Teuta luan për pikët e veta. Tani nuk ka më ekipe të lehta, por që neve do futemi në këtë ndeshje si ekipi që pretendon për titullin kampion. Është e vërtetë që kemi lënë pikë me ekipet e vogla, si të thuash, se Teuta nuk e fuste ka i rangi ekipeve të vogla, po fatmirësisht me Teuta nuk kemi lënë pikë. Nuk mund të them që nuk do ketë shanse për ata, po them do futemi me vetëm synim fitoren edhe besoj se kemi ekip më të mirë se Teuta. Përsa i përket situatës aktuale, 24 vjeçari e justifikon me mungesën e fatit, duke shtuar se nuk sheh asnjë skuadër më të fortë se Partizani. I vetmi problem është fati. Na ka munguar fati, se nuk është se kemi pasur mungesë volum loje ose raste të humbura pa fund. Vetëm fati keq, vetëm kësaj do t'ja vej fajin. Nuk i druhemi asnjë ekipi, po edhe nuk shikoj asnjë ekip që të jetë më lart se Partizani. Në takimin e fazës së parë të zhvilluar në Nikodovana, të kuqt fituan kundër Teutës me rezultatin 0-2 fal goleve të Atandës dhe Kuban.